Gjatë prezantimit të konkluzioneve vjetore mbi ecurinë e ekonomive shqiptare, shefja e misionit të FMN-s në Tiranë u shpreh se drafti i projektligjit për paqen fiskale përbën disa elementë që mund të cënojnë progresin e vendit në administrimin e tatimeve dhe të krijojnë rreziqe për përmbushjen e detyrimeve dhe drejtësinë. Kemi parë draftin e fundit të paketës së propozuar për paqen fiskale. Vërejmë se qeveria ka bërë përparim të konsiderueshëm gjatë viteve të fundit në forcimin e administrimit të ardhurave në përputhje me këshillat e FMN-s. Ne kemi frikë që disa prej elementeve të projekt propozimit mund të minojnë progresin e fundit të Shqipërisë në administrimin e tatimeve dhe të krijojnë disa riskje për përmbushjen dhe për drejtësinë. Projektligji parashikon lehtësime të mëdha për biznesin, pasqyra financiare mund të korrigjohen, borxhet e krijuara deri me 31 dhjetor 2014 fshihen automatikisht, ndërsa borxhet nga 1 janari 2020 deri në fund të vitit 2024 mund të përfitojnë falje të gjobave dhe kamatave nëse paguhen brenda vitit 2026. Në total, këto lehtësime prekin rreth 2.1 miliard euro borxhe tatimore dhe doganore. Duke folur për ecurinë e ekonomisë, ministri i financave Petrit Malaj deklaroi: "Ekonomia e vendit ton ka ruajtur trajektoren pozitive të zhvillimit në një konsum privat të rritur me 3.3% dhe investime totale në 4.1%. FMN-ja parashikon një rritje reale të prodhimit të brendshëm bruto prej 3.5% në 2025 dhe 3.6% në 2026, në nxitur nga kërkesa e brendshme dhe sektori i fortë i turizmit. Megjithatë, Anke Weber nënvizoi sfidat e mbetura. Trysnia fiskale nga shpenzimet sociale dhe përmbrojtje mund të gryen hapësirat fiskale nëse nuk trajtohen. Rekomandojmë rritjen e të ardhurave tatimore, harmonizimin e shpenzimeve dhe avancimin e reformave në fushën e pronës."